Tension dhe përplasje me gardën janë këto skenat që po ndodhin këtë mëngjes në hyrje të Parlamentit të Shqipërisë. Garda ka vendosur një gardë metalik për të bllokuar të futen brenda deputetët që janë përjashtuar. Bardhi dhe Noka tentuan të futen me forcë dhe të rrëzojnë gardhin, por e pamundur. Ju jeni legjena, u tha ai gardistëve. Dash Sula hoqi xhaketën për të tentuar të kalojë, por u bllokua. Parlamenti i rikthehet sot seancës plenare pas javën e kaluar u anullua për shkak të vizitës së presidentit turk Erdogan. Por kësaj radhe garda ka marrë masa shtesë për të mos lejuar deputetët e opozitës që të hyjnë në parlament. Bëhet fjalë për 24 deputetë të opozitës që janë përjashtuar nga seanca plenare me vendim të sekretariatit të etikës. Për të shmangur përplasjet dhe bllokimet e dyerve të parlamentit nga ana e deputetëve të opozitës, garda ka vendosur një gardë metalik. Mes fjalësh si hajdut legen opozitarët i janë drejtuar punonjësve të gardës, të cilët nuk i kanë lejuar që të çajnë kordonin. Ndërkohë garda ka lejuar vetëm hyrjen në seancë të disa deputetëve të opozitës, të cilët janë të përjashtuar nga punimet e kuvendit. Ndërkohë seanca plenare vijon mes kaosit, ku edhe në sallën e parlamentit palët po përplasen me njëra tjetrën, jo vetëm me akuza e kundër akuza, por edhe me fyerje personale. Duket se edhe sot fundi do të jetë i njëjtë, me përjashtime masive nga radhët e deputetëve të opozitës, sikurse ndodhi seancën e fundit plenare.